Po jep të edicionin e lajmeve gazetarës e njohur i dalin të gjitha sheshit, pasi haroi se tavolina ishte prej xhami. Video incidentit po bën xhiron e rjetit. Constanza Calabrese, gazetar italiane në TG5, njihet si prezantuese shumë tërheqëse përveç se është një person shumë inteligjent dhe dinamik, por pa kujdesia e saj bëri që të njihej në vende të ndryshme të botës. Kjo nga një video në YouTube. Në video gazetarja u shfaqe ulur para një tavoline xhami ku ajo ka hapur këmbët dhe ka treguar më shumë se ç'duhet. Pamjet e fiksuara para pak muajsh vijojnë të bëjnë xhiron e internetit.